Ushtria e Rusisë do të paraqitet detyra në Moskë me rastin e 9 maj që shënon 69 vjetorin e dorësimit të Gjermanisë naziste dhe forcet e aleate në Evropë dhe përfundimin e luftës së dytë botërore, apo si që njëtë në Rusi, si lufta e madhe patriotike. Si pas njoftimeve ruse, më shumë se 11.000 trupa do të marrin pjesë në paratën e organizuar në sheshin e Kuq, së bashku me pajisje të rënda ushtarake duke përfshirë edhe avionët dhe helikopterët ushtarak. Analistët vlerësojnë se festimi i kësaj here ka një dozë më të madhe të patriotizmit në Rusi, që është ushqyer pas aneksimit të gadishullit Ukrainës, Krimes. Raportet bëjnë me dije se në paratë do të jenë edhe marinat e detit të zi, të cilët do të mbajnë flamuj, që siç e quajnë ata, të Republikës Ruse të Krimes dhe qytetit të Sevastopolit.